Shikues të nderuar të portalit 029, ju përshëndesim nga restoranti familjar Besimi Beska dhe do të flasim për një personalitet të sportit të futbollit. Klubi Futbollit Liria gjatë viteve të 80 vjeta ka qenë klubi më i suksesshëm ku ka pasur një gjeneratë të artë të futbollistëve. Dhe gjatë kësaj kohe nuk ka qenë i vogël numri atyre të cilët kanë ardhur nga jashtë të luajnë për këtë klub. Njëri prej tyre është Sani Sopi, i cili qysh në moshë të re, ende pa i mbushur 18, kishte ardhur nga Shkupi në Prizren. Për gjeneratat e vjetra sigurisht që e njeni dhe ne shfryzuam rastin që të bashkëbisedojmë me ish portierin e Lirisë Sani Sopi. Sani, përshëndetje dhe mirë se erdhe në Prizren. Faleminderit shumë se jeni këtu. Na kujtohet sigur sot mua personalisht kur keni ardhur atëherë në klubin e futbollit Liria dhe për 4 vjet keni luajtur me gjeneratën e artë të futbollistëve Pardezi. Sot përsëri u kthyet dhe i shpreh dëshirën që t'i takoni ata futbollistë dhe që t'i evokoni kujtimet asaj kohe. Apo? Po. Unë ku marrë në Liri 83-ën, edhe këtu e kom taku një gjenerat me të vërtet fantastike. Edhe më kam pritëm shumë mirë, edhe në atë kohë jam kon ku marrë për Vardarit Shkubit, edhe jam kon i ri, edhe për atë shkak kom nejt edhe 4 vjetë këtu, edhe i kom kalu vitet më të mira tjetës time këtu i kom pas sa i përket futbolit. Nga vitin i mëse 83-87. Dhe më kujtohet pra thashtë dhe maherë që ju këne qenë futbolisti më i ri në përbrejnë e Lirisë. Kur kom bërë, atëherë jam kon futbolisti më i ri me kujtim shalëm, më kon kujtimin edhe cenën, edhe cenën. Po, edhe Shaban Cena në atë kohë. Cilat ka qenë përshtypjet e juaja gjatë asaj kohë sa kemi qenë njëri? Sa kom qenë njëri, të më thonë të më kalu shumë mirë edhe sukur që thashtë edhe njerë më kam pritën në mënyrë të shkëllqyshme si stafi, si lojtartë, më dijen për Prizreni ditë për mikpritjen që e kanë. Po, une jëmë kanë edhe i knasht në atë ko kër me lujtën edhe me Celinën, me Sokol Hadrin, me Ndjerin, me Recep Gaxhollin, po edhe me Elmi Billanicin të Ndjerin edhe aj, edhe... Sigurisht që kujtohen me këto ngjarje tash në këtë situatë edhe i keni këtu bashkëtarët tuaj që të kaloni disa çaste edhe sigurisht tash mungon edhe Sokol Hadri, mungon edhe Elmi Billanica. Çfarë do të thotë kjo? Çka ju shtyri që të takoni personi të vëkoni kujtimet e asaj kohë? Edhe 2-3 herë kur kom marrë këtu me Xhavit Gashin jemi takue, kom pasur gjithmonë me taku Sokolin, po si për shkak smundjes, s'kemi mujt më takue, edhe tash si të them... Njën emocion e këto, po shumë është më nësi kur të akshu është me këta bashkëtarë, e pashtë edhe që ishte një takim nostalgjik për ju, sepse edhe këni jetu pas alikohet në Gjikë. Qashtu, pas 35 vitër i takova dhe 2-3 shokë që i si kumpa, edhe mërë shumë mirë. Sportin e pakët misionë. E pakët misionë, dhe qashtu. Gjatë karierës uaj me klubin e futbolit Liria, keni pasur ndeshje të shumë të në ligën e 2 të ishë Jugosllavisë, përse keni pasur ndeshje për grup me ekipet e ligës partë Jugosllavisë të sekoje. A veqoni ndo një periud më të ndritshme për ju, sila ka qenë periuda më suksesshme? Në periuda më sukseshme ka qenë, më kujtohet në ligën e dytë kër erdha këtu, kër kemi luajtur, sidomos kemi pasë ndeshje miqësore me Partizanin e Beogradit, sidomos kër kemi shkuar edhe në përgatitje, kemi luajtur gjithmonë me ligat e para atje, me Vojvodinën, me atëherë gjithmonë ligën e me Zhelezniqarën e Sarajevit, një lojë kemi pasë me Zhelezniqarën e Sarajevës në Sarajevë,
atëherë ka një si Bukalli, edhe kemi lujt edhe me yjet e Jugoslavisë atëherë, sikur që ka në Balic, Bashdarevic, kundra tyne kemi lujt. E që ato janë momentet matë interesante për në karierë. E tham që pas lidis ku shkuat, pas në vitin 1987? 1987 në vendosëm me shumë Belgjikë, se për para kishëm prova atje, edhe prova t'i kalova me sukses, edhe u ktheva petë këtu, lujta dhe 6 muaj, edhe në sezonin 87, unë shkova në Belgjikë, edhe atje jam konë si profesionist. Ligën e dytë në Union Saint-Gilles. Atje këm lujt 4 vjetë. E tash Unioni është në ligën e parë dhe është në UEFA merë pjesë. Kishtë dhe shqiptarë tjerë dhe si besimi dhe këtë ja, s'ka pa... Këtë ka lujt me këta në bashkëvetarë, një ekipë bashkëvetarë. Ma vonë ka... Këm lujt edhe për Kosovën e... Këm lujt për disa klube tjera Belgjikës, mas e kryta me Saint-Gilles, këm lujt për disa klube, po ma në fund karierës këm lujt edhe për Kosovën e Belgjikës, Bruselit, që edhe atje kemi një ekip, edhe sot asaj ditë ekziston klubi edhe merë pjesë në ligën e 4-të të Belgjikës. Së ne e kanë dashtë ku në Prizren, në thatë dhe i barët, kene lanë një periud të ndryshme, kene luaj të rëtu me ekipin e Liris, kene kërëve shërë të rëmis dhe vini regullisht. Rekullisht kur kam mundësi, gjithmonë vi takoj shokë edhe kam një knasi të madhe me nejtë me ta, me bisedu për të kalumen edhe në zemër, gjithmonë kam e të klubi Lirisë për edhe fatë keqësisht që janë është në qatë gjendje tash ku është edhe kam qefë që me pas gjithmonë ku është mas në alti. Jemi në një situatë ku pas vitit 94, ku ishte i sporti paralel, Liria ishte kampione e ma, po të një dy herë të i ditën e vetë në Superligë, me për nuk i shkoj ashtu si duhet. Ashtë një ekipë për përsele ju, atë i ditën e vetë? E përsele, atje e kam edhe bashkëlojtarën që kemi lujtë Besim Çeku, jemi edhe gjithmonë kur takohemi, bisedojmë për Lirien, për rezultatet e Lirijës, bisedojmë edhe tash edhe për para. Edhe çajo, edhe kam qef që inshallah Liria një ditë e shohim ku është më në kulminacion. Në kohën tuaj ka qenë Liria, Vllaznimi, Trepça, Besa, Perë. Jo, s'kan lujt ato. Po, më herët u kanë, një vjetë i në kanë. Kemi pastaj edhe Gjilane që ka qenë në kohën e Cervena Zvezda. Cervena Zvezda u kanë një vjetë, një 2-3 vjetë ka lujt. Sidomos shkojnë në kanë standard, u kanë Prishtina, Vllaznimi, Liria dhe... Po, në Superligë të Jugoslavisë. Këto ekipe nuk janë në atë nivelin që ka qenë më herët, që është në Prishtina shumë probleme këpo me ligën e partë Kosovës, edhe Liria po ashtu Vllaznimi, Gati Fesë, Gati Kërkon, që. Pse ndodhin këto në këtë katërshin e malë që kemi pasë të ekipe? Tash, unë nuk jam kompetent mi gjykue, tash, edhe nuk jam shumë në rrethonat, jam në rrethonat të futbolit i përcjellë Ligën e Kosovës, po sta shumë rrethona ka ndodhë që, se di, pse gjinde në këtë situatë. Edhe një pyetje pasi veshë që keni luajtur edhe në Belgjikë, po e përcjellim me sigurisht për dyshimi edhe ndeshjet e përfaqësuese të Kosovës. Dikur kemi thënë ne që nuk kemi ngjarje me të luajmë as me ekipin e Maqedonisë, se lërmë me ekipe tjera. Tash po kanë një paraqitje erë zakonisht mirë, sa ju gëzon kjo dhe... Na jemi të knash me lojna që ka të regu e Kosova deri tash, edhe besoj që në të ardhmen, në dal nga dal, futbolli kosovar ka me mërin në altë, se kemi lojtarë shumë cilësorë që lujnë në për liga në të Evropës, po ka ende edhe lojtarë tjerë që alon nuk i kanë marën, nuk i kanë zvullue. Sidomos unë atje në Belgjikë gjithmonë ju e dini Adnanën Jonuzaj, unë kam shumë marrëdhënie të mira me Adnanin, me babën e tij, kemi marrëdhënie të mira, edhe ajo ka një ndër talentet më të mëdhej në Evropë në atë kohë. Po tash kam edhe futbollin në vend vetëm. Ju keni kolegë Berim Xherkën i cili punon shumë edhe që nga kokovite që punon shumë për tjerë.
si personi me ndjeje keni përcjellë e po do ta kanë nevojë ta duan pak kolegë edhe e kemi kaluar shumë mirë. Rallash që dy portiera kalojnë çash mirë kur janë me një klub. Gjithmonë ka rivalitet, por na kemi pas rivalitet. Vlerimi gjithmonë ka respektuar, kam respektuar kush u kanë më mirë ai kanë mbrojtur. Edhe kujni tash se ne sot e ka ashtu shtyp. Jeni të angazhuar në futboll apo? Jam kanë angazhuar deri para pandemisë, si kam ushtruar portierat në klubin e Kosovës, jemi kanë ligën e tretë Belgjikës. Po për shkak të pandemisë, jemi kanë ka fundi dhe ndeshjet nuk u luajtën edhe ran pi ligje, tash jemi ligën e katërt atje. Deri para pandemisë jam kanë angazhuar, po mas pandemisë nuk jam angazhuar se kam pas angazhime tjera për me punën. Po tash ndoshta edhe mosha më mbetën. Po. Jo mosha për moshën. Po ende keni mundësi të kontribuoni se për kontribuar po. Nga jashtë jo ti në bosh. Mirë. Ne këtu erdhëm gradualisht në fund të bisedës. Shpresoj që të kaloni çaste të këndshme me shokët e vjetër dhe diçka që ju kanë pyetur që jeshin të arsyeshme për shikuesit edhe ju kanë kujtesë. Tash ndoshta jeni këtu në moshë tjetër, por kur e përmendim se emrin sigurisht gjërata e një me dhe gjërata më e vjetër ju për i kujtëm. Faleminderit për ju për ftesën edhe besoj që do të kanë rëndë një shokët edhe Nisa, atër mi se kjo arë në prezent, në urejt që ka bërë qaste të këndshme dhe kjo sigurisht të regon në shumë që ju i në kritur gjithmon mirë edhe nga kolekti huaj, nga përbudistët e gjenotës e arë edhe nga qytetarët, më ndaj shpesoj të kërë njësa më mirë dhe të në vini sa më shpesh që më stara një qytetin e prezent dhe kjo një viris se këni arë atër nga një kryqytet i Maqedonisë nga Shkupë. Falënderës për juve, falënderës për kolegve që më kanë ftuar këtu që kam gjithmonë e kam dëshirën mi pa edhe më taku edhe me nejtë me to. Falënderës edhe një herë. Falënderës për juve. Unë e të keni shëndet edhe gjithë të mirët. Falënderës. Në zdim, sa një kur ka arë në diri, në të moment e kam qenë në Balkan Truarikës. Po, sa më kujtuat viti 84-85, sa një shkoj në Shërbim Ushtarak, edhe unë e kaliova për i balkonit në diri. Edhe në atë kampionat e kemi pos të nërë të ndjerin Jusi Bukalin, ndjeria për atë për ligës dytë federative, ishë federative, atër krajinore të ashtë më thonë republikane. Edhe unë mbrojta një vjetë e gjysë, sa kesh vite 85-86 sa më kujtohet, e sa një u këthi për shërbimi të ushtarak. Mu vetë si pak ma me përvojnë bukën shatë 28 djeqare, mundin e me para me ndu, më ka përqyru edhe vetë si njëri edhe si portier. Edhe besoni, do shta konkurenca e bëndë vetën, po të nga fore konkurent, nga ma shumë kemi qenë shok, se sa konkurenta. Edhe betë, sigur betë qarë që jo kom bishkupi ka ardhë, i ka dashtë edhe publiku, ka shenë punëtore i madhë, por tjerë te për kvalitativ, po që situata e boni edhe ky e mund rrugën për gjithë betë, e atje e mund par vjetimi taku masërët e sa viteve. Mund ka arë shumë mirë që e pashë mas një kohët gjatë, edhe bashkëmen ishë lejtarë tonë, njën i dëshiroj shëndet familjes e ati posa qërisht edhe i rikujtoj ato ditë e kalumen shumë të mira me sigurje dhe aju ka fol kemi pas edhe kolege dhe afdim bëty qin më njën keqë që smujta me taku edhe ato të tjetë prezent këtu tjetër për kvalitetet aj veti ka i ka tërgu kvalitetet e veta e ka mujtë me mbrojt për lirin e prezentit se së konë një punë e vogël me mbrojt një rritë prezentit edhe plus moshën që e ka pas edhe sot ka orë që takoj ju e Gjavitin Shaban Cenën Rëzër Gajullin me dhe Rizinalin me Zat Shinit një Rizinel Lungën jeni aty një grup si po ndini ta shka për mësidoni aty me zvete pajpi evokojmë do kujtime djetra na në ndoshta kjo ndoshta ma shumë ka emocione se motës nga ka po në sa dhe pak mas jemi të jetu në prezident po jemi në kontakte të vazhdushme një një të retim jemi në stadion edhe tipo në qërë jemi në qytet po
ky ka shpreh vetë dëshirën special, ka ardhur në taku, na ka nderu, na ka respektu, edhe neve na takon edhe na të kthejmë respektin që e gëzot. Mirëm falemderit për të fjallin edhe urej që të kaloni sa më mirës me misafirin dhe me kolegën. Shumë falemderit dhe për juve dhe juve ju përshëndes. Gjavit Brashi po ashtu është një futbolist që ka luajtur me klubin e futbolit Liria, futbolist sulmuas, ma dje shumë i sukseshëm, dhe ka luajtur me Sani Sokën. Sani ju sot është në Prizren edhe ju ka grumbulluar, është diçka shumë e mire, sigurisht që edhe evokoni kujtimin nga ka luara. Gjavit, qka mund në flasë shumë për Sani ju pasi është vizuam lasën edhe ju marëm një intervjisën për një? Kisha fati në në të njëri Sani ju gojarë dhe Prizren. Ishte li ideali i ri, me gjeneratën tona i këti ishke ma i riu. Edhe ishke një punë e zoshma për ta, se Liria gjithmonë në historikën e vetë ka pas parkjet të famshme. Ta përmeni vetëm Neshat Zhavelin, edhe shumë të tjere, Esat Mehmetin. Ajo ka qenë konkurencë shumë e fort për Mudalukën. Po këj me urësi në talentin e vetë, ka hyrë nga të rangun e portierave e mirë që tradicionalisht Liria i ka pasë. Si portier, për mendimin tem, ka qenë fenomenal. Por, Sanion ka pasë një sjellje që i mund të gjitha. Edhe Tena ka kalu sinin e familjen e vetë. Edhe tanë kohën e përmenë këtë rast. Thot, të gjitha klubët këm luë, asë një unë nuk e ndojmë i Lirinë e Prizrenit, se e pranumë ta mos si familjarë. Edhe i falemë ndërojmë që sot nga të bëjë disa dhe shokëve, me gjithë shumicën edhe i kemi humë, edhe u knaqëm e ta. Gjavit, me siguri po e përcjellë, ne kemi marrë një iniciativë bashkë me Julianin për me ju kujtu juve që keni qenë futbolistët e gjeneratës së ardhme e që fatkesisht ende nuk po vjen ajo gjeneratë që keni qenë ju. Kohë pas kohë ja dhe këtoj biseda edhe me Sanion, edhe me ju, edhe me Lirimin, me Herët, me Rexhepin e me të tjerë. Mendoj që është ideja e qelluar kjo që sepse kam përshtypjen që edhe klubi paksa ju kanë nënësh. Jo që është e qelluar, por shumë të përkeqësoj për këtë. Se do të vinë edhe gjenerata tjera, për të jetë historiku për disa gjeneratat e kalune dhe ketë një emision për shemën, për si cilin ka pak, se të gjithë s'kemi mujtë me qenë superior, po sa do pak kemi edhe një kontribut, edhe t'i përkëton aton t'i e për gjdo lavdat, dhe të përshëndes si shokë. Faleminderit, ne sot po qëndrojmë me Sanion, edhe shfrytëzuam rastin edhe i bëm një intervistë të shkurtër me të. Uroj që të vazhdojmë edhe me ju pastaj. Shumë faleminderit, edhe ju uroj sukses në punë. Faleminderit.